Shkua tani shikues së dashur për bisedën në këndin matine, po vazhdoni të jeni drejt për drejt me misionin e mëngjesit dhe si që paralajmëruam, do të flasim për ditën ndërkombëtare të zhdukurve që shënohet pra në gjithë botën edhe ka për qëllim vetëdijen e autoriteteve, shtypit dhe publikut në përgjithësi lidhur me gjetjen e personave të zhdukur dhe familjeve të zhdukurve në gjithë botën. Në Kosovë aktualisht janë të zhdukur 1.628 persona, pra ky është numri i cili përmendet dhe që sot do të ketë aktivitete, do të ketë marsh sa i përket këtyre personave të zhdukur, do të flasin përgjithësi për punën që po bën këtë drejtim në nivel shtetëror, por edhe duke parë edhe angazhimin e familjeve të zhdukurve. Kemi të ftuar zotrin Jajo Luka, këshilltari kryeministit, një herësh mbajtës i dosjes për të zhdukur. Mirëmëngjesi, mirësardhët. Faleminderit që jeni këtu, zotri Luka. Atëherë, dita ndërkombëtare e personave pra të zhdukur përshënohet në gjithë botën, jashtë edhe në vendin tonë, ku jemi sot sa i përket kësaj pike, duke ditur që nga koha pra e viteve 98-99, familjarët dije se si ju kanë zhdukur, pastaj janë qësa ku duke pritur, një numër i tyre është gjetur, po vazhdojnë këtë Kosova endë një numër tjetër, sa po punohet këtë drejte? Po, me siguri që shumë qka është punu dhe retani, nuk mund të jemi të knaqën. 70% të rasteve janë zgjedhur në Kosovë, mirë po numri i cili është shumë i lartë, 1.648, është një ankët për familjarët dhe ata çdo ditë, çdo natë presin të afërmit e tyre, spaku një informacion, një lajmë, që të kenë spaku një vërezë, ku kanë mundësi me shku me që një lullin në rastin e një feste, apo ndër një herë edhe për shak të dëshires për ta pas më afër. Ne kemi fillu me ardhin e kryeministit Haradinaj në qeveri, kemi dhënë prioritet të rëndësishëm kësaj qështje. Dhe emrimi im si mbajtës i dosjes është, nuk kemi ndonjë dosje, kështu se mund të kuptohet gabimisht, është koordinim me gjithë aktorët që funksionojnë në Kosovë, si vendor ashtu dhe ndërkombëtar për çështjen e të zhdukurve. Duhet të them se kemi punë të vazhdueshme, mirë po e kemi edhe një qëllim që ne punën shpeshherë nuk e bëjmë publike për arsye se nuk po kemi dëshirë edhe të rrisim shpresat e familjarët për arsye se ekziston mundësia çdo herë që mos ta kemi edhe rezultatin, meqense shumë çka varet prej Beogradit. Dhe dihet marrja e njerëzve peng, vrasjet, bartja e trupave në Serbi dhe vërosja e tyre në vërriza masive dhe mandej prap rivarimet, bartjet, se kështu kjo si edhe dhe problemet tjera me qenë se në shpesher ka ndodhë që gjatë gërmimeve dhe gjetje se njerëzve edhe ma vonë ka edhe gjetje në vend dhe tjera, kështu që kjo për vështrisonë sa do. Këtë që është e Serbia nuk është e interesume shumë për zbarë fatin e të zhdukurve, me qenë se dihet. Ky ka qenë një krim i organizuar dhe një gjenocid për të zbrazë Kosovën nga shqiptarët. Dhe mshefja gjithashtu është krim dhe nuk plaket, pa marë parasysh se nështë ndër një kriminer në Serbi me ndën që në bas 20-30 vjetëve dhe ti i krimit, a i mund plaket, po krimi nuk plaket dhe një ditë dhe del para drisis për arsysh se një pjesë e tyre veç tani dihen kush janë, nga janë, që kanë punu në Kosovë dhe ku janë edhe sëtë në Serbi. Duhet të ju them se ta një ditëve të fundit kemi bo një punë transishme në bashkëpunim me Kombet e Bashkume, me ambasadat këtu që janë, duhet ta falenderoj ambasadën e Mbretërisë Bashkuar, e cila është e angazhuar në zbardhjen e fatit të njerëzve. Duhet ta falenderoj Mbretërinë Bashkume për samitin e Londrës, në cilin është nënshkru një deklaratë e gjithë kryeministrave për të bërë përpjekje për zbardhjen e fatit të zhdukurve. Mandej duhet ta falenderoj Princin Charles, i cili është marrë që një kohë gjatë me çështjen e të zhdukurve në një pritje ku ka pritë edhe familjarët nga gjithë rajoni. Fjalimi i tij shumë preks, besoj që i ka prekë edhe shumë kryeministra të Evropës. Problemi i zhdukurve tani besoj ka arritë nivelin e interesimit për arsye se deri me, po thonë, para një kohë, nështë asë në Kosovë s'ka qenë prioritet,
E tash është më një që ky problem të shkon deri në samitin e Londrës, i cili është procesi i Berlinit, dhe po shpresojmë që në gjitha samitet do të ketë një raport për avancimin e kësaj çështje. Dua të them se 30 gushti me siguri është një ditë ndërkombëtare, meqense edhe shumë shtete, duke nisë nga Vietnami, apo India, Iraku, Siria, kanë shumë të zhdukur, por ne duhet të merrem me problemin tonë, se ata e kemi edhe detyrë dhe obligim. Ne kemi para pa që sot në orën 16:48 jemi pranë obeliskut. Do të thotë që përkon me numrin orën. Përkon me numrin është një mesazh se disa po thojmë pse keni lënë kaq zhvon. Ne kemi dështë me bërë një simbolik, edhe nuk është që s'kemi mujtë me bërë edhe ma herët, mirë po kemi pas dëshirë që të përputhet numri me kohën, edhe kemi gjetur kohën, nisemi nga Sheshi Zahir Pajazit i zbashku me familjarë dhe institucionet tjera, besoj që edhe shumë ambasadorët të cilët janë tëftumë dhe institucionet tjera do të nga bashkan gjitën, edhe Sheshi Nana Terezë dhe Zahir Pajazit do të mbulohet me gjurëm të kamve të... që simbolizën sloganin ku janë, 1648 dhe një pikpytje për asyjë se kemi edhe shumë punë për të bërë. Gjithashtu në ecjen, për e quj ecjen, nuk i kisha qujtë ndryshe, nga Sheshi Zahir Pajaziti dhe të nalim pare teatrit, ku dhe të jetë një sofer e zbrazët, me 165 lug, një sofer e një familjari i cili gjdo dit e pret tafërmin e vetë, me shumë ankë dhimje, dhe kjo është edhe një obligim jo vetëm për institucionet, po për gjitha ata që kanë eventualisht informacion, sepse ka endevoreza edhe në Kosovë, mirë po në munges të informacionit, nga njëherë njerëzit ngurojnë të japin informacion. Une po bëj një apel dhe për shfrytëzoj këtë vend që t'i ftoj të gjitha ata që kanë eventualisht informacion që të afrojnë Komisionit Qeveritar, nuk kanë me pas asë një problem me ligjin se një pjesë e njerëzve kanë qenë të detyruar të punojnë në varime dhe rivarime, ata nuk mund të kenë probleme ligjore për arsye se janë kohën të shtyrë nga sërbët, nga okupusi. Kështu që çdo informacion është i mirë se ardhën për ne dhe për zgjedhjen e fatit të zhdukurve. Po, atër kur përmendet që ka, besot ka edhe lokacionën në Kosovë dhe normalisht dihet edhe për pjesën e Serbisë, por cilat janë dështot ato lokacionet që aktualisht janë duku bërë gërmime, të thotë ndonë se përmendet që nuk dëshironi shpesher të paraqitni dhe të bëni publike, deri sa të dalë diçka për shkaku që mos të ndizet edhe një shpresë të familje tjera, por aktualisht për cilat lokacione po flitet, përmendet hundje dhe pjesa e Medvegjës, ku edhe atje disa njëtu po nuk dihet se si dhe që fa lokacioni është ende. Është punuar në Medvegje në dy lokacione, ma herët, edhe me pjesëmarrjen e Komisionit Qeveritar të Serbisë, mirë po nuk ka pas shumë nga dishmëri të hulimtohet aty ku mendohet që janë vërezat. Tani çdo informat që jepet edhe nga Beogradi, sepse ka tani edhe njërës të gatshëm edhe nga Serbia që t'japin informacione. Në këto ditë, përveç Medvegjes, kemi pas edhe gjurmime me radarin në Toksor të Kombëve të Bashkume. Kemi qenë në Serbi në dy lokacione, në Krizhevak edhe në Jalovishte. Kemi pas një informacion që në Jalovishte ekziston një vorez, i kemi edhe koordinatat, mirë po me qenë se urdhëresa ka qenë që të hulumtohet vetëm në një pjesë të Jalovishtes, ku është një minjerë, ku ka me mija tona, me turina, ku normalisht që është në vështirë, jo vetëm radari, po dhe gërmimet normali këshin me pas vështërsi ose me vjetë, me gërmua dhe mos me gjithë asgjë. Serbia nuk kështë e gatshme të ndroj lokacionin për 100 metra. Me qenë se ne, në bazë të koordinatave, gjithë në vendin, zbashku me gjithë, se në prezent ishtin edhe prokurori i Serbisë, edhe Uleksi, edhe ekspertët tonë, ata nuk ishin të gatshme për 100 metra me bojnë qizimin me radarë, aty ku ishin koordinatat, dhe me thonë, nuk ka në një gade shmeri, po besoj që presjoni ndërkomtar dhe të abojt vetën edhe Serbia
jemi sigur që i ka gjitha informacionet për çdo njeri që është bartur nga Kosova, sepse ka skica, ka vizatimet ndryshme, përvorezat ndryshme, mi po vetëm duhet të ketë gatishmëri. Në Kosovë, ne kemi bojnë që zimin më radar në 4 lokacione në Uglare, të fush Kosovës, 2 lokacione në Kishnicë, edhe një në Bukoshte Vushtrisë. Po shpresojmë, kur t'i presim rezultate se tash është herët, se gjitha këto incizime shkojnë në bazën Brindizi, edhe nga aty një ekspert Argentina, si cili është i kontraktuar nga Kombet e Bashkume, e bën raportin përfundimtar për të gjitha këto incizime. Mirë po, me sigurina nuk do të ndalemi, do të shkojmë edhe mënyrën klasike, me urresa nga prokurori dhe nga policia e krimeve të luftës, në çdo vend ku ka dyshime, ne do të gërmojmë. Po, kemi telefonatën e parë, tashmë regjia vetëm i ka vendosur numrat telefonit në ekran, 038-248-014-248-015. Alo, mirë mëngjese. Nëse dhe vetëm nuk ka ikur telefonat, apo si e kemi lënë gjatë pres, nëse kemi tjetër me njerë e pranojmë, nuk ka. Që presim telefonat në dy të ndërpes momentit që kemi. Atëherë, pos kësaj pjese, përmendesh përsherë që ka pasur disa gjetje, por ende nuk janë identifikuar, dhe thëtë në institutin e mjekësisë ligjore, nëse nuk gabojmë, ka edhe, dhe thëtë, pjesë tjera, por pranojmë telefonat, në pasaj kalojmë të kjo pjesë. Alo, mirë mëngjese? Mirë mëngjese. Po, Rani? Ju përshëndes juve dhe mësafirin. Gjithashtu, Rani? Laudio qofë për do tema që përnaj për gjizani e partë, përnaj e nani e partë, partë dishtë edhe përnaj në gjasmoni plakë të vjetra. Një pyqe për mosafirin. Po, Drani. Po, hëtë na punum, po punojmë. Qka punum, zotri? Ju e një të punu veç për rogat e juja. E të përgjart... Falim derit për telefonuatën. Do të ndërpres pasi që kemi të thot nga në institucionale hi raport që dikush në vijin studio për të folur për këtë qështje. Kam obligim që ti përgjigjem me gjithë se nuk e përfundoj telefonuatën. Eja, miku im në Serbi, edhe ti hullumtojmë mbi 2000 metra katrore për gjetur mbetjet mortore të qytetarëve tonë, nuk isha shku për rogë në Serbi, se i kom kalu do vite gjatë luftës në Burg në Serbi, dhe s'ka marrë madhe më shku në Serbi. Faleminderit shumë. Atëherë, planet për mbetjet mortore në Murgun e Prishtines? Murgu i Prishtines ka pas shumë probleme, me qenë se një kohë gjatë s'ka pas asë drejtër, tani është emru drejtori ma në fund, dhe për shpresojmë që do të fillojmë zgjedhjen e shumë probleme në Murgun e Prishtines, aty janë mbi 300 mbetje mortore. Një pjesë e mbetjeve mortore nuk kanë të bajnë me çështjen e zhdukurve dhe me luftën. Për këtë arsye ne kemi arritur një marrëveshje edhe me komunën e Prishtines që një lokacion të ndajmë në vorezat e qytetit, për gjithë ata që janë në Murgun e Prishtines që s'kanë të bajnë me zhdukurit edhe me luftën që të bartën, të kanë një varë, edhe nëse dikush në ndonjë kohë dëshiron, me qenë se shumica atyre dihet identiteti, mirë po ka shumë njerëz që janë bartë gjatë luftës nga spitalet e në Kosovës, apo këtu ka edhe shtetas të hujtë të cilët nuk po dëshirojnë familjet e tyre të i marin. Ne kemi vendosë që të kenë ata një varë, dhe në momentin kur dikush interesohet për ta, është mase logjikshme që vitë mërë mbetjet e veta mortore. Gjithashtu, është e mirë se ardhën që tani do të fillojnë edhe zgjedhjet e problemeve në Murgun e Prishtines dhe zbrazja e Murgut për arsye se Murgu është përplot. Dhe më zdarë Zotit na do ndonjë tragjedi natyrore dhe ne nuk kemi kumi vendosë njerëzit, po thomë më zdarë Zoti. Mirë po me emrimin e drejtorit besoj që do të fillojnë të zgjidhen edhe bashkimi i mbetjeve mortore, me qenë se ka edhe çështje të paidentifikuara, dhe tani me largimin e uleksit, apo me qenë se tani e uleksit nuk do të ketë kompetenca ekzekutive. Ne kemi edhe një problem tjetër, marveshen me ICMP-n, e cila i bënd të gjitha analizat e ADN-s. Tani kemi mbet në vazhdimin e kësaj marveshen, me qenë se ICMP-ja këtu ka kry një punë transishme,
Mirë po ka punu në bazë të një marveshje që ka pas me unë mikun e masëndrit të trashëgum nga Uleksi, po presim që këto ditë në shkruhet marveshja. Me i SMP dhe të vazhdoj marja e analizave për ADN-ën dhe kështu që do dërzohen i ka dhe analizat të cilat janë përfundu, mirë po për shkak të vakumit nuk kanë pas mundësi mi dërzu. Po shpresojmë që drejtori i ri apo drejtori i vjetër i cili do ta merr detyrën që nga e hanja, do të ketë një punë shumë transishme për arsye se këtu ka edhe disa probleme tjera me ribashkimin e mbetjeve kockore. Uleksi më herët e ka pas një qëndrim që familjarëve të Gjakovës, për shembull, na kemi pas takime me familjarët e Gjakovës. Dokumentacionin të cilin e kanë marrë më herët familjarët, ju ka shkru koha edhe shkaku i vdekjes. Tani e Uleksi ka prunë një farë lloj vendimi që me ju dhonë një dokument të ri, nërsa dokumenti vjetër, kjo po ka hasë problemet e familjarës, se s'ka ndesh me pranu që familjarit të një është gjetë në 2018, nërsa ajo është gjetë në 70 vite ma heret. Kështu që ka probleme, po shpresoj që punëtorët e mjekësis, të institutin mjekësis ligjore, jenë në nivel dhe detyres, kemi ekspertë, nuk jemi pa ekspert, mirë po duhet t'ja japim rastin njerëzve tonë të cilët kanë kry edhe shkolla dhe përgatitje edhe jashtë dhe jenë gatshë me kry detyren e tyre për gjithë ato që ekzistën. Murgu është një, po thëmë, një pik e rëndësishme në funksionimin për zbardhjen e fatit të zhdukurve. Unë shpresoj që Arsim Grizaliu dhe ta kry punën e ti, bashk me gjithë ata mjek dhe profesionistë që punojnë aty. Ne kemi edhe shumë punë tjera, duhet ju them se po, kemi një dhe të më klasi. Po, apo pas e kalojmë po. Tek mendimi tjetër. Alo, mirë mëngjese? Alo, po e dëgjohem? Sigurisht ka ikur, por që është tema, ashtu nuk mund të ndërprisë ja përderi sa menim informat. Atëherë, po... I kemi dhe të familjarë të cilët nuk kanë dhënë mostrat gjakut. Edhe unë e ka marrë për sipër që do të shkoj në çdo familje, t'i lus që t'i japin mostrat e gjakut, se pa mostrat e gjakut nuk mund të bëhet analiza ADN-s. Këtu duhet me pas për asyrsh që familjarët normalisht kanë shpresë që ende kanë diken gjallë dhe nuk dojnë me dhonë mostrat e gjakut. Mirë, po duhet me thonë një gjatë që me dhonjën e mostrave të gjakut jo që endimon zbardhën e fatit e familjarit, po mund të endimosh edhe diken tjetër. Kjo është e dyanshme. Në një periudhë kohore duhet të themi, ndoshta është jashtë kohë, mirë po ka pas edhe shumë matrapaz që kanë manipulu, i kanë futë në grask familjarët të kërku mjetë financiare, të kinë se kanë informacion për të ofërmit të tyre se i kanë pa dikun Serbie, janë gjallë, ku me marë me qenë gjallë, mirë po nuk duhet me ra pre e mashtruzve, sepse institucionet punojnë dhe besoj që nëse ka me pas kësi rastin, na do të zbulojnë mirë, po është mirë mi lejmëru edhe në polici, edhe në prokurëri gjitha të rastet të cilët paraqiten kështu. Kem pranojmë telefonatë në tjetër, alo, mirë mëngjese? Alo, po jeni drejt për... Mirë mëngjese jeni drejt për drejt në studio, urdroni? Unë dhe shumë një drejt për drejt në studio, në juve. Po, po i dëgjojmë. Po të dëshiren, jam një fshatë i sfirët në buzë kufinit me Medvegjen, gjatë përfundimit luftës, dikon 5-15 qershorit, te dikon me 5 korek, kanë atë për buzë kufinit, kanë qenë ushtria e servet, edhe që kanë bo nuk e di. Në sfijet, Jonan, sfijet, në Borët, Vropt, Majmullët, Staraboj, Ramavoj, Tete Shahiqi. Atë është buza e kufinit, është e milën në pish. Servija ka milë pish, dhe për 30 ditë resht ushtria e shkive atë i rëgonë. Edhe na i kemi mëshua trojët e tërë në gjitha, edhe kemi i knena, s'kemi pas 500 me jetu më atë,
kisha pas dëshirë që edhe natë buzë kufinit me këshyrë mësë përkot diqka veti martore atë nani. Faleminderit shumë për telefonatën. Në sfirë të logori Markut është punu, e thashe dhe ma heret, tani ka një informacion nga zoja Natasha Kandic këto ditë, që edhe në një vend tjetër mund të ketë. Ne e përshëndesim çdo informacion, e thashe dhe ma heret bona apel që çdo qytetar i Kosovës apo i Serbis që ka informacion, është i mirë se ardhën, ne dhe ta ndjekim procedurën e regullt ligjore për të ardhët e gërmimet dhe për zbulimin e fatit e njerëzve. Është punu, në thashë dhe maherët mirë, po Serbia në Svircas të logori Markut nuk ka qenë interesume shumë për zbarë fatin e njerëzve. Dyshohet ende që aty ka. Po, atër, zotri Luka, flasje pak edhe për pjesën ku dihet që në bisedime në Bruxelles, shoqëra dhe familjet e kanë përmendur këtë çështje që asnjëherë nuk është diskutuar për këtë çështje. Themi asnjëherë pasi që edhe me palën serbë është diskutuar për shumë çështje, por nuk është përmendur një prej pikave kryesore. Por e kemi telefonatën e marrim këtë përgjigje pastaj. Alo, mirë mëngjesi. Mëngjes. Po, urdhroni. Du me anë lajm mysafirit. Po. Në kohë që donë me prenuë, mirë, ashtë rruga Bujanovci Vraj. Pi Bujanovci vjen Davidovci. E të nërmjet Vrajës dhe Davidovcit, ka qkoj shka Vraja në anën e djavë. Ashtë ati ka vorezë masive. Edhe një lutje shënë. Po, në qëka po bazoni? Apo dëshërani zotri Luka? Une që ati jam i lindë në zojve që jetojnë kamenicë. Po. Ma do veni i di, në gjumë me mpit dikush ku onë shtë në mujë më drekur. Po. Zotri, duni me funu ma shumë për të përqeta se kalun 18 vitë, o zotri. Ka festa, ka bajram, une kum qilu me një venë Prishtinë që ma shumë atë sofer kanë kajtë me lotë se kanë hangur bukë, kanë familje gjdukur. Ju lutëna, punoni, zbuloni, keni bashkimin evropian, keni bashkimin ndërkomtare, e jove... Faleminderit, faleminderit për telefonatën. Faleminderit, faleminderit për informacion, besoj që ne do të vazhdojmë edhe me kërkesa nga anë e sërbe, që këto vendet e hulumtohen, mirë kështë qenë marë me dhoni deklaratë Komisionin Qeveritar dhe të kemë informacion matë saktë edhe ma precisë. Faleminderit shumë. Atër, këthejmi të pjesa e bisedime në Bruxelles. Kjo që është, ndërshta, ka qenë momenti dhe vendi mëj mirë që diskutohet një gjoa e tilë dhe të arihet dhe të ishte ndërshta pak më e leta, po të keni qasje pasi që ju ka ndodhur, keni shkuar dhe rja tje dhe nuk keni arritur të kryni punën, si të duhet veprua në këtë aspekt? Dialogu për zhdukurit nuk është ndalë asiherë. Kosova dhe Serbia i kanë dy delegacione për biseda për zhdukurit. Mirë po duhet me thanë që me rezultatet e këtyne bisedave nuk jemi të knaqën. Ka normalisht pengesa kryesisht nga Serbia. Mirë po tani besoj që në basë samitit Londres duhet gjithësësi të shkuhet në Bruxelles dhe pa zgjedhjen e fatit të 1648 njerëzve nuk e besoj që mund të ketë pajtim Kosovë, përse arsyeja është shumë e thjeshtë. 1648 familje presin të afërmit, të ty në presin një informacion. Duhet me thonë që asë Bashkimi Evropian nuk ka qenë shumë interesum me hapë këtë temë. Tani po shpresoj që mbas në shkrimit të deklaratës në samitin e Londres, gjërat do të ndryshojnë. Po shpresojmë, ne do të akrym punën tonë, jemi të gatshëm në çdo kohë të hymë dialogë dhe po insistojmë zbashku me familjarë që çështja e zhdukurve të rritet në nivelin e bisedave. Pranojmë telefonatën të tjetër, alo, mirë mëngjesit. Iku dhe kjo telefonat, prisim tjetër nëse kemi me njëherë.
Okay, nuk kemi telefonat momentalisht. Atër, ishim thyte pjesa për të përmendur prej numrit 1628, so janë identifikuar, dhe më thonë njerëzit të gjithë kanë paraqitur familjarët të tyre, të përmendim edhe njerë për disa cilet edhe ndërshta nuk i kanë përcjelur, so ka prej tyre bura, graf, mi, si kanë qenë këtu raste, keni tashmë, dhe thotë, gjitha... Ka statistika, mirë po... Nuk mujmë gjithmonë më bazu për arsysë se nga njëherë ndryshojnë për shkak të gjetjeve. Mirë po, thash numrja shumë i madhë, 70% të zhdukurve janë gjetur. Mirë është që janë gjetur, mirë po 1648 familjarë janë pritje dhe këj numrë është shumë i madhë. Nuk kemi qka mu lavdu. Për arsysë se ne do të punojmë deri në zbardhjen e fatit të njeriu të fundit të Kosovës. Problemi i zhdukurve, thash edhe më herët, nuk është vetëm në Kosovë. Bosna ka probleme edhe më të madhe. Mos flas për Sirinë, Irakun, ku kanë shkuar në përmasa të zhdukjes se ndonjë fisin në Irak për shembull. Është kjo një politikë gjenocidiale e pushteteve, sepse nuk kanë dashur të zgjidhin problemet me bisedime, po të them një gjë që është e dhimbshme, sepse nuk ju ka jap shumë rëndësi çështjes së zbardhjes së fatit të zhdukurve. Tani prioriteti i qeverisë Haradinaj është sa më shpejt zbardhet. Ne kemi bërë shumë punë, sepse po thotë për rrugë. Në një periudhë kohore më herët është dhënë një urdhëresë administrative dhe familjarëve ju ka kërku që të përcaktohen për njonin pension, nërsa ju ka ndalë tjetri, është pak e dhimbshme kjo. Ne kemi formu një grup për një koncept dokument për ndryshimin e ligjit, për arsye se është pak e çuditshme që familjarët jetojnë me 170 euro, kanë edhe disa beneficione në pagesën e rrymës që janë minore, nuk janë as për të përmendë. Mirë po, na po besojmë që deri në fund shtatorit do të aqojmë parlamentet në basë kërkesës e rezolutës që është votuar në parlament për ndryshimin e ligjit dhe për të kriju mundësi familjarëve që të kenë edhe të ardhuna, sepse është pak e çuditshme si mund është mja kurzu familjarit cilin pensione se dikush ka punu 40 vjetë. Edhe tashti i thusha dhe me marë pensionin për djalin, për vajzin, dhe me thonë për fëmine vetë, apo pensionin që ke punu 40 vjetë pensionin e pleçnis. Asë njoni, asë tjetëri pension nuk janë për një jetë normali, me qenë se shumica familjarve jetoj me trauma, me smundje, ato 170 euro i shkojnë në barna. Ne po pretendojmë që do të asjedhim ligjin në nivel të nevojave të familjarve, sepse kemi obligim si shtetë që t'interesohen për këto familje, dhe ata i kanë hub të afërmit e vetë, njajtë si kur të tjerët që i kanë hub gjatë luftës. Nuk është tje që ma ndryshe, sepse edhe ajo është gjak i familjes, i cili është marë për lirinë e Kosovës, dhe kështu duhet edhe t'i trajtojmë. Nëse ka dresh dikush me këtë urdhëresë administrative me ndalë njonin pension, me kursy, atër është gabim. Mundet me kursy, apo ka mujt me kursy, ishtë qeveria edhe në pozita tjera, sepse ka shumë pozita kur nuk po kursehet, apo së është kursy e kanë gjithë rastin të familjartit zhdukurve me kursy. Pranojmë telefonate në fundit nëse vetëm me kemi linje. Alo, mirë më njëse? Mirë më njëse? Po, urdroni. Ju përshëndes. Gjithashtu edhe në juve. Po, në do shta mja bo një pyke me safirit, se a kanë mujtë me depërtu në arhivat e kasarneve të ushtrisë së Serbisë, se si pas informacionit që ne posedojnë, ka shumë shqiptarë që mahen në kasarneve të ushtrisë si rëbë të luftës. Edhe politika është aja që nuk ka orë deri të zgjidhja e këti problemi. Po, zotri Luka, keni ndonjë pyetje për shqipuesen? Po, kam pyetje. A kanë mujtë ata me depërtu në kasarneve të ushtrisë? Po. Në cilën kasarneve të luftës? Në gjitha kasonet, sidomos kasonen e Poçarevsit. Faleminderit. Faleminderit, po.
Serbia me siguri se nuk jap arkivat e veta, sepse ishtë gjellë problemi. Unë i kom kalu do vite në Pozharevc, mujtë t'ju garantoj që në burgur në Pozharevcit në kasare nuk e di, se s'kom pas mundësi t'a vizitoj kasaren, por në burgjet e Pozharevcit nuk ka shqiptar, përveç atyre që jenë vëros eventualisht për shkak traumave, maltretimeve dhe qështjeve tjera, sepse ne duhet me thonë hapur që në burgjet e Serbisë kemi ende dvërosur shqiptarë që nga periulla e pas luftës e dytë botnore. Kështë qenë mirë që edhe këta njerës të rjadhë dhe sohën dhe ta kenë një varë në Kosovë në tokën e vetë. Amë, mirë po dhe të vidita, me siguri që sëtë Serbia sështë e gatshme për një punë të tilë. Atër, zotri Luka, përmendim aktivitetet për sot, nëse kemi mbetur diçka, pa përmendur, se përket... Unë duhe vetëm të iftoj edhe i here qytetarët e Kosovës, sepse kjo aktivitet nuk është vetëm i familjarve. Ne gjithë si qytetarë kemi obligim që t'jemi sheshin zërë paraziti në 6.48, ne dhëtë nisemi nga sheshi drejtë obeliskut, ku gjithë dhëtë bojmë homazhe, dhe sa do pak të ashenojmë këtë ditë nërkomtare, me shpresë që vitin tjetër ky numër do të jetë shumë i vogël dhe do të kemi sukses dhe mund të themi që kemi arritur që të zbulojmë apo të zbardhim fatin e njerëzve tonë. Për këto na duhet ndihma, sensibilizimi jo vetëm i qytetarëve, por edhe mediave. Dhe jemi bashkë se ky problem nuk është as i qeverisë, as i shoqërisë civile, as i mediave, por është i problem i gjithë Kosovës dhe ashtu duhet sjellemi bashkërisht të punojmë dhe mos të akuzojmë njëri tjetrin, po të japim një informacion nëse kemi, sikur që e tha dëgjuesi informacioni, le të vinë komisionin qeveritar të jap gjitha, ne mandej e vazhdojmë te prokurori dhe te policia dhe mandej kërkojmë nga komisionin qeveritar i Serbisë që të hapen këto dyshime, këto vende eventualisht për të gërmu, kështu që kemi obligim që të jemi bashkë për zbardhjen e fatit të zhdukurve, ju presim në sheshin Zahir Pajziti. Simbolika, e thashe dhe maheret, është përshkak të numrit, kështu që 16.48 jemi bashkë. Faleminderit. Faleminderit shumë, zotri Luka, që bëtë dhe pjesë emisionit tonë. Me kënaqësi, faleminderit. Urojmë të punoni dhe vazhdani në këtë formë. Nuk ndalemi, pa marë parasysh gjitha pengesave edhe nga Serbia. Duhet ta themi vetëm një fjalë, po vazhdojnë nëse ka mundësi. Ndoshta tani nga kjo, nga ky kandë dhe nga periudha pas 20 ditëve duket kjo çështje humanitare, mos ta harojmë asnjëherë që nuk ka filluar si çështje humanitare, ka filluar me plan gjenocidial për zbrazjen e Kosovës nga shqiptarët. Tani duhet me pas parasysh dhimbten dhe ankthin e familjeve dhe të bëjmë gjithçka që ka mundësi se së varet krejt prej neve, që ta zbardhim fatin dhe të spaku t'ja dërgojmë familjes një mbetje martore, për arsysë se ku me marrë me qenë dikush gjallë, si kur që e tha telefonusi, unë kisha pas dëshirë dhe kisha qenë i lumtur që ta gjejmë jo një njeri. Po Serbia nuk të manë me bukë kotë. Këta duhet me ditë se në burgun e Pozharevcit, ku kemi qenë 1610 shqiptarë, në bas luftës në kanë futë dhe në përara, në përpunënishtë të ndryshme, për me fitu që atë farë pjesën e pjatës të makaronave më svetë, se këto kaqikat që i pa ma heret këshin qenë luksi malë për të burgosërit. Mirë po, mas harani që shqiptarët kanë vujtë shumë, po vujtë mende, por po shpresojmë për ditë matë mira me punë bashkarishtë. Ndejtë shumë. Ndejtë, ashtë shpresojmë.